a do mbaroj brenga e rreth 15.000 visrive të cilët vite me rath kanë fituar fatura për ngroje qëndrore dhe për kunder faktit që shërbimin e tjil nuk e shfridzojnë, pasi që vendimi gjukatës kushtetuese për iniciativ për vlerësimin e kushtetue shmëris në lidhje me problemin e ngrojës qëndrore nuk ishe në interes të gjytetarve. Nga qeveria vendosën që punët të marin në duar të veta dhe në përmjet ligjit e ri për energetik të ndryshon gjërat. Anvistritet shkyqura nga sistemi ngrojës qëndrore në shkub nga viti 2018 do të liro nga pagesa pa ushalit të cilët për momentin e paguajnë në aktët në nënligjore të ligjit për energetikit cili do të miratot në vitin 2018 para shirë të zjedhje specifike, me të cilët në kornizat e regulores të ligjore do të zidhët këj problem. Kjo nuk është era e parë që gjukata kushtetue se ka siel vendim kundër qytetarve të cilit ishin shkyqur nga sistemi për ngroje. Marian Nenov, një nga mira qytetar që gjdo shtun protestojnë para Komisionit Regulator për Energetik, thonë se vendimi gjukatas për të ishte i pritur për shkak se si pasi gjytsori ndepunon nën presion. Gjukatët e ndë nuk janë liruar nga regjimi më parë shumë fituan për shtypje si Nikola Gurevs ke ndë është në pushtet. Ne do vazhdojmë dhe risa të zidhet e vërteta për qytetarët. Grupi qytetarëve të cilet vite me rath kanë protestuar për shkak së është dashur të paguajnë faktura për shërbim që nuk kanë shfridzuar, nuk e qindor nga kërkesët e tyre. Drejtsin tashme e përkërkojnë edhe në gjukatën dërgomtare. Hapsira rreth porterës triumfale është vendi ku grupi qytetarve të shkyqur nga sistemi ngrojës qëndrore protestojnë nga viti 2012, ki grupi qytetarve që nuk e shfridzojnë shërbimet bek, ose të kompanive të tjera të cilet janë furnizues të energjisë termike në adresë të tyre fitojnë fatura për ngroje qëndrore. Këtë vendata nuk e kanë zjedhu rastish për shkak se më njerë pas porterës triumfale gjendet Komisioni Regulator për Energetik, kërkeset e qytetarve tash disa vite, hasi në vesh të shurdur nga kjo komision. Paushalli që duhet të pagun me arsjetym se fitojnë ngrojë nga fqinjet e tyre, arrin shumë deri në 1.000 denar, varsish nga masia banesës ose hapsirës afariste. fariste. Për ndryshe një nga premtimet para zjedhore të lësëdëmës, ishe se qytetartë më nuk do të pagun këtë pa